Gjukata e posashme i njoftoj në seancën e sëmërkurës nda ishë minisit të mbrojtjes Fatmir Mediu se shtetet e bashkurat e Amerikës ishin përgjigju letrë për osis për mesë të cilës kërkohet pyetja e 5 shtetasve Amerikanë si dëshmitarë në procesin penal, si pas gjukatas autoritetet Amerikanet të dritësis kërkonin informacion shtes për 5 dëshmitarët e firun nga spak, nga sa u relatua në seancë rezultoj se autoritetet Amerikanë kërkonin informacion në me statusin e këtyre dëshmitarve për cilat fakte apo akuza do të pyet e shina to dhe përse ishte e domosdoshme, pyetja e tyre në këtë proces penal, po ashtu autoritetet kërkonin të dini nëse dëshmitarve do t'ju lezoheshin të drejtat proceduriale dhe nëse pranohi pyetja e tyre për mes videokonferences e planifikuar për e tyre për t'u zhvilluar më datë 12 maj. Në vijim, një shdrejtori fabrikës së demontimit të municioneve në gërdes dritan Minzoli nuk preferoj të dëshmonte në procesin penal ndaj mediut, për shkak se ja leon ligji pasi ka statusin e bashkë të pandehurit me ishë ministrin. Nga i njëta e drejtë përfituan edhe dy dëshmitarët e tjerë së konë gjeqi e besnik dauti. Rezar Tërshana i shef sektori në drejtorin juridike në Ministrinë e Mbrojtjes ishte i vetmi që pranoj të dëshmonte për balë fatmir medijut. A i foli në cilësina antarit të komisionit të qmimeve të municioneve për demontim. Tërshana mohu që gjatë punës të kështepatë në dikim apo orientime nga ish ministrin brojtjes Fatmir Mediu. Pas i dëgjoj e tërshanës, gjukat e vendosi të rshanës, ashtu sa anëzën për në datë 18 mars, kur ish ministri do duhet të e ja përgjigje, nëse je po se jo pëlqim për të pyëtur nga prokuroria e posaqme në cilësin e të pandehurit. Jash salës së gjyqit Fatmir Mediu, i cili akuzohet nga spak si një nga përgjegjësit e tragedisë së gërdecit, me 26 të vrare e qindra të plagosur, i më hojë sërish akuzat dhe deklaroj se gjatë ushtrimit të detyres ka zbatuar vetëm ligjin.